Na morën në 12 të natës dhe na thanë që ka rënë zjarrt e Giovanni. Nuk e besuam në fakt. Dhe morëm zjarrt fiksin direkt në telefon. Që është e vërtetë apo s'është e vërtetë? Na thanë që është e vërtetë dhe erdhën këtu. Po nuk morëm vesh gjë. Tani në mëngjes po del trupi i Giovannit, kaq. Po sa persona mendohet se janë? Mendojmë se 3, po se sa është e vërtetë nuk e di. Çfarë kemi? Hunat. Sa persona mendohet se mund të kenë ndruar jetë? Me të dëgjuara me kështu 3 veta, Giovanni, Mateu dhe një shoku Mateus.